Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić takohen sot në Bruksel për raundin e ri të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve mes vendeve të tyre. Takim ky që ndërmjetësohet nga kryediplomati evropian Josep Borrell. Sipas agjendës së publikuar nga zyra shtypit e BE-s, në orën 15 Kurti dhe Vučić do të kenë takime të veçanta me Borrell dhe përfaqësuesin e posaçëm për dialogun Miroslav Lajçak, të cilat do të pasohen nga një takim trepalësh. Një ditë para takimit kryeministri i Kosovës foli për pritshmëritë e tij nga bisedimet. Të shohim se në çfarë gjendje ndodhemi dhe cilat janë idetë se si mund të ecet përpara për bindjen time të fuqishme, marrëveshja bazike e 27 shkurtit të vitit kaluar e bën normalizimin e raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me njohjen de facto, së paku de facto, por e cila nuk është realizuar deri më sot. Ndërkohë, në një intervistë për agjencinë e lajmeve AFP, kryeministri serb Miloš Vučević u shpreh se vendi i tij ishte i gatshëm të bënte kompromise me Kosovën. Jemi absolutisht të gatshëm për vijimin e bisedimeve me Prishtinën për të bërë marrëveshje dhe kompromise. Kompromise që nuk kuptojnë se asnjë nga palët nuk është humbësi apo fituesi absolut, por ku si serbët dhe shqiptarët janë të kënaqur në mënyrë të barabartë, apo nëse mund ta themi më mirë, të pakënaqur në mënyrë të barabartë. Çdo gjë tjetër nuk është dhe nuk mund të jetë afatgjatë për nga karakteri. Për herë të fundit Kurti dhe Vučić u takuan po në Bruksel në 14 shtator të vitit të shkuar ku diskutuan për zbatimin e marrëveshjes bazë për normalizimin e marrëdhënieve. Takim ky pa ndonjë rezultat konkret për shkak të qëndrimeve të kundërta të palëve.